Në një komunikim të drejt për drejt në Report Televizioni, ish ministri i shëndetësisë nga radhët e PD-së Tritan Shehu, tha se në asnjë vend të botës nuk ndodh një luhatje kaq e madhe e kurbësve të infektuarve sa në Shqipëri, ku një ditë raportohen 34 raste, të nesërmen 14 raste. Për ish ministrin, kjo është një tregues i qartë se të dhënat po fshihen. Kurba jonë është kurba më e çuditshme. Një herë ke 2 raste, të nesërmen ke 29. Dje kishte 34, sot ke 14. Nuk ekziston një kurbë tjetër. Kjo tregon që kjo kurbë është absolutisht një kurbë deformuar e pabesueshme. O kjo kurbë bazohet me të dhëna të pamjaftueshme shumë të vogla që kapin momentalin sepse shtohen testimet, ose kjo kurbë një sekond, ose kjo kurbë pasaj lëviz me Chelsea. Dikush e lëviz me Chelsea. Dje i hipi shumë, sot do ta uli pak. Po përse nuk e ka veshur bluzën e bardhë deri më tani? Këtë pyetje Tritan Shehu e quajti provokative. Ju jeni një mjek i njohur dhe i suksesshëm në karrierën tuaj të mëparshme, kështu që për ata që ju pyesin pse nuk e ke veshur bluzën e bardhë gjatë kësaj periudhe, çfarë përgjigje do të kishe? Jo, e para ti lëmë një anë pyetje provokative. Unë nuk është fare provokative, po si do qoftë. Ja them unë juve. E respektoj, përgjigjen tuaj, si do qoftë. Unë kam qenë ndër të parët që ka dhënë alarmin, 100 janar. Po. Kam paraqitur strategji dhe ide të qarta si duhet vepruar. Kam kritikuar, po gjithmonë duke dhënë alternativat. Po. Kam qenë absolutisht dhe alternativa në mjekësore. Nuk kam dhënë alternativa për bujësin, si ato. Po. Është si mishensor. Si duhet për bashkëtë ja për ti të gjera së bashku me kolegët e mi.